Hello dear students, përshëndetje të dashur nxënës. Here we meet again in this section. Ja tek ritakohemi sërish në këtë temë të sotmen. We're going to deal with the workbook exercises. Sot ne do të diskutojmë rreth ushtrimeve të fletores së punës. We have the first exercise on workbook on unit 4A, and you probably will find this exercise even in your workbooks. And the request is to complete the pairs. So we have one word and we have to find its opposite pair. Atëherë në këtë ushtrim ne do të plotësojmë dyshen, e cila nga një anë është dhënë dhe në anën tjetër unë kam dhënë edhe përgjigjen e saktë për ju. So we have words like dad, son, cousin, brother, uncle and granddad. And in this part of the slide we have the pair like dad and mom, son and daughter. We have cousin, which is a word that doesn't change in both genders. We have brother and sister, uncle and aunt, and grandma, which is granddad, the opposite of that. Okay, let's pass into the next sentences, and in the next exercise. It requests us to describe or to choose the character adjectives. So we have to choose the correct word. I have given in the words with the red color the right answer for you, but you nonetheless of this are going to read carefully the sentences and find out which is the proper adjective for each sentence. For example, Karen is very funny. She makes everyone laugh. Paul never says please and thank you. He's so rude. My grandma is very polite. She always says hello to her neighbors. Mark is very weak. He cannot carry heavy things. Philippa is very clever. She is the best student in the class. We have other sentences. So Maria is so silly sometimes. She acts like a child. Little Joseph is such a quiet baby because he never cries. Why are you always so serious? You never laugh or smile. George can carry your suitcase. He is very strong. My sister is very noisy and she plays loud music and talks on the phone all day. So now we are going to deal with the grammar section. Tani do të diskutojmë rreth pjesës së gramatikës. We're going to explain more and deal more with the present simple tense. Do të flasim më gjerë sa i përket kohës së tashme. And the request of the exercise is to put the verbs in the correct form. Dhe do të vendosim foljet që ne janë dhënë në formën e tyre të saktë. Siç e kemi përmendur dhe më parë dhe siç e dim, në kohën e tashme ndryshimet ndodhin vetëm në vetën e tretë. Një folje të caktuar ne i vendosim s ose s në bazë të asaj folje që jemi duke përdorur. Sigurisht kur foljet mbarojnë me shkronjën o, për shembull, apo me izanore, por përgjithsisht kur mbarojnë me shkronjën o, si për shembull do or go, we actually add es to the verb. Që do të thotë kur të cila folje përfundoj me shkronjën o, ne i vendosim baresën es në vetën e tretë në kohën e tashme të tyre. So we have verbs like start, finish, tidy, like, and so on and so forth. But now I'm going to mention the differences while being on its infinitive form and while they are transformed in the present simple tense. So start is starts, finish finishes, tidy tidies, like likes, watch watches, carry carries, play plays, study studies, do does, siç e përmendëm edhe pak më përpara, teach teaches, give gives, use uses, work works, visit visits. Kemi dhe disa rregulla të tjera të cilat kanë të bëjnë me ndryshimet që mund të bëjnë foljet në momentin kur kthehen nga forma e tyre të pazgjedhuar në formën e zgjedhuar. Dhe këto ndryshime janë përgjithsisht kur ato mbarojnë me y dhe ne e zhvendosim y-n për ta zëvendësuar me is e kështu me radhë.
We are going to deal with the rest of the exercises. So this kind of exercise asks us to write questions, and then we are going to answer to these questions. For example, do you like classical music? Do your friends play football? Do your parents get up early in the morning? Do you watch TV in the evenings? And after dealing with those questions that we previously read, you are going to answer them according to you and to the information that you have about yourself. We have the next exercise. It requests us to write questions and answers so that they are true for you. For example, when do you finish school? I finished school in June might be the proper answer. What do you do on Saturdays? I usually go shopping on Saturdays, but you can substitute this answer with an answer of yours, because each of us does different things on holidays or on weekends, so this is quite natural. What do you have for dinner on Sundays? I usually have chicken and potatoes for dinner on Sundays. How often do you see your friends? I see my friends twice a week, but of course you can give different answers. In this exercise, we have verbs like, love, hate, and we know that after these verbs, the other verb or the next verb is put in the continuous form by adding to this verb the ing form actually. So the request is use verbs like, love, hate, and ing form to write sentences about yourself or your friends and your family, and we have to follow the ideas below. For example, we have expressions like sleep late on Saturdays, wash the dishes, write emails or write letters, drink coffee, speak English, read magazines, eat chocolate, go to the cinema, go to bed late. I have made up some sentences for you, but you can, of course, write down or prepare some other sentences concerning your family and your friends as well. So concerning these verbs, I made up some sentences for you, but actually you can prepare other sentences that are true for you, for your family, and for your friends as well. The sentences I created are: I love sleeping late on Saturdays, my brother doesn't like washing the dishes, I love writing emails to my friends, I like drinking coffee, and I love speaking English. My mom loves reading magazines, my best friend doesn't like eating chocolate, my cousin hates going to the cinema, and my dad loves going to bed late. Okay, we have a sentence here concerning the possessive case. Në këtë ushtrim ne kemi të bëjmë me përdorimin e apostrofës, të cilën e përmendëm edhe në mësimin e kaluar, dhe kemi thënë që apostrofësoja vendoset pas një emri për të treguar se kujt i përket një objekt, një diçka e caktuar apo lidhje farefisnore që mund të ketë ky person me dikë tjetër. And into this exercise we are going to circle the correct word. Ne do të zgjedhim fjalën e saktë. Faktikisht unë i kam nënvizuar përgjigjet e sakta, megjithatë ju ndërkohë mund të mendoheni dhe të shikoni apo të rikujtoni edhe rregullat gramatikore që ne kemi përmendur për përdorimin e apostrofës në një fjali të caktuar. So we have the first version. This is dance book. So we chose the first version of the word, so it is underlined because the apostrophe S is usually put after a noun in order to show the possession of something. Atëherë në pikën e parë, në fjalinë e parë të këtij ushtrimi ne kemi vendosur apostrofën sepse duam që të saktësojmë se ky libër realisht i përket Danit. Dhe duke vendosur pas këtij emri, ne kemi bërë zgjedhjen e saktë sepse realisht ky është rregulli kryesor për të vendosur se kujt i përket një objekt i caktuar. Pra kemi fjalinë e dytë dhe të tretë.
So the second sentence is these are the girls' toys. Dhe ne kemi nënvizuar emrin e dytë për shkak se ky emër është në numër shumës dhe në këto raste apostrofi vendoset në përfundim të fjalës, pra pas shkronjës së. Dhe në fjalën e tretë, we have look at that bike, is it Anne's bike? Dhe kemi nënvizuar fjalën emrin e parë, sepse në të tillë rast apostrofi vendoset përpara s-s. Për të treguar pronësinë sigurisht, që do të thotë a i përket kjo biçikletë Anës? Okay, and now we have an assignment for you. And you're going to write 5 sentences about what a typical Monday is like for you. Si pjesë e detyrave ju do të keni mundësinë të shkruani 5 fjali për të përshkruar një ditë të hënit të zakonshme për ju, duke përmendur organizimin që keni gjatë kësaj dite, aktivitetet e ndryshme që mund të bëni e të tjera gjëra të tilla. I would like to thank you very much for your attention. Faleminderit për vëmendjen tuaj.